Nuk lëvizëm vendi, pasi që më njëherë në studio na bashkua Runa, për në siel edhe të rejate fundin nga shëbizi. Runa, në rikthesh edhe nga pushimi, më në fund. Po, më në fund. Si jeni fajnë në që falim dirë që jemi një dhe sot. Pritjen. Atere, po e filloj, sot do të me disa lojme interesante që s'ka ndodhë, faktikisht në një javë, me ndodhë në dy ngjarje të njëjta, por me arsye të ndryshme. Në këtë rast e kam fjalën për reperin Fero, i cili do të këtë javë ka deklaruar përmes një postimi që është duke u larguar nga muzika, ka hekë qërdor nga muzika për arsye sepse ai gjatë kësaj kohe, sipas tij, ai ka arritur që të reflektoj edhe me qenë do të thot me vetën edhe me pose si pas ti me shku do me thonë ka ana e fes edhe po besoj që ka pose edhe rast sepse këtë kohë ka pose shumë tashë theme edhe gjana tila për në relacion me bashkëshortën e ti Arbenitën edhe pasaj dikur ndoshta edhe ka vendosë që pak me shu gjithat zjarin për të, për si do qoftë, kjo postimi ti që e pan pak më par, gati gjysë milioni, do me thonë, e kanë shiku, kjo pasaj vete ka tregu për mes një screenshoti, edhe do të thotë, ka pas shumë edhe kritika, po ka pas edhe për kraje shumë të madhe, që do të thotë, si pas ti, kjo pe gjenë atë ngushëllimin edhe atë besimin tek feja islame, po si do qoftë, edhe për mes këti postimi, Fero ka bon ka kërku në fakt nga fansa që mësë mja dëgju më këngë, sepse si pas ti dhe si pas fejs islame, si së thët aj, do të thët që këngët janë në një formë haram. Kështë që për këtë arsye, edhe ka pasur kritika shumë të mëdha, por edhe pecik edhe njerë për kraja jashtë zakonisht të madhe prej disa personave. Më kam arrit do të thëtë mi lezu disa komente dhe ishte edhe ajo pjesa pa tjetër që është në për kraje të ti, po tash veç mbetet me pase qka ka me ndohë, sepse dim që showbizi gjithmonë është në levizje dhe ka në qarja interesante dhe artistave nuk i dijet kur, edhe tash veç kemi me prit. Atere dhe këngtari tjetër i cili ka vendosë të thëtë me ardhme një publikim, realisht Alban Ramosa i ka qeni pari, i cili ka bo postimin, që ka të regu që nuk do të jetë më në skenën muzikore, edhe realisht Alban Ramosa është një këngëtar shumë i talentum, edhe në një farë mënyre është gjyna, ta shpethon kështu një mendim personal, që ndërsta është keq, po është gjyna me leju. Definitivisht, një zarë shumë i bukur, edhe ka pas këngë shumë të mirë. Edhe tek shkruft i mirë është. Edhe ka stilin e vetë, po si do qoftë, për arsyet e ti, do të që jënë bo disa vite, edhe nuk ndështa dhe ka pas të një shgënjim të cilët, sepse ne nuk i shojmë ato gjana, ne i shojmë vetëm ato pjesët e mira, të cilat ta vendosin me i shfaq në për ekran edhe në rjetët sociale, po si do qoftë, po besoj që gjithmonë si të dy artistët dhe artistët e tjerë, shëndeti me ndorë, do të është bit të gjitha dhe atëre sa të ka kësiloj vendime, gjithmonë do të me i përkra. Atëre po kalojmë realisht për transmitojmë të historje të showbizit të ndërkomtuar, të cilat i kom përgati gjatë javës, që jam pak ma interesante, është Drake, i cili ka befasu fansën e ti me një dhuratë $35,000. Dhe Drake e pas ka që dorën. Edhe me 31 gosht, ka me u publiku ditari Amy Winehouse, do të thëtë që do t'jenë me gjëra personale të saj që ka vendosur në në dhe babaj i saj me i publiku. Edhe Kanye West do të rikandidoj për president, kështu që e transmitojmë storja. Ok, shkojmë bashkë.